Jo vetëm 5 shtetet që nuk e njohin Kosovën, por atë sa janë antarët e Bashkimit Evropian, 28 sosh, nuk po duan të dinë për fatin e liberalizimit të vizave për kosovarët. Të paktën, këtë qëndrim e kanë deri pas zgjedhjeve të Parlamentit Evropian, që pritet të mbahen në javën e 3 të muajit maj. Këtë tha të hënën Ministra e Integrimit Evropian Dhorata Hoxha. Asnjë nga shtetet anëtare të Bashkimit Evropian nuk janë optimiste se do të mund të lëvizin përpara para këtyre zgjedhjeve. Pra rrethonat janë të tilla që askush nga shtetet anëtare nuk dëshiron të diskutojë ndonjë çështje që ndërlidhet potencialisht me migracionin. Lëvizje sipas Hoxhës mund të ketë tek në muajin e 6 të vitit. Pas zgjedhjeve të Parlamentit Evropian të krijohet një momentum i ri dhe në takimin e qershorit të këshillit të ministrave të kemi një vendim. Këto e para integrimit evropian i tha gjatë një takimi që pati me ministrin e mjedisit dhe planifikimit hapsinor Fatmir Matoshi, e ku tha se Bashkimi Evropian do ta financojë ndërrimin e filtrave të termocentralit Kosova B. E ndër investimet e BE-s, sipas Hoxhës, është edhe ndërtimi i deponisë për materiale të rrezikshme në fushë Kosovë, të cilën ke komun bashkë me banorët e kanë kundërshtuar disa herë në forma të ndryshme. Pavarësisht kësaj, ministra tha se mjetet e ndara për Kosovën nga BE duhet të shfrytëzohen. Republika e Kosovës është përfituesi më i madh në rajon i fondeve të Bashkimit Evropian, gjithsesi është përfituesi më i madh apo i dyti në botë për kokë banori pas Palestinës.